tik-tak, tik-tak, tik-tak. Përshëndetje për krejt, unë quhem Butrin Rashiti, jam për privet në intervistën gjatë sekondshe. Besoj që së më keni ngutshëm, se ju dini me ngutshëm. Këto pyetje, faleminderit shumë. Kusht ka nem keq? Dikush keq mund pas ka nem, është ka nga e fundit. Më ka nem kërkush, po du të me vetë Fadilin të ekskluzin, kush e ka nem atë. Sa arke vujt një që është vunë balada? Halot të vujtje mune, spenali vujtje mune. Qka të mund gënë sëd? Njerë jo mire, për ma vonë të shufën. Kur ke gjelëzu keq? Vazhdoj të gjelëzoj, për dite ma shumë. Kush ke vajza me cilën postove foto? Shumë shpejt dhe publikoj edhe atë vajzë. Po flite që është e përpufen? Po flasë njëherë. Masi s'po thu së është pibjen që është. E shofim në ditët në vazhdim. Sa por i kim bank? Sa me pagu, rrimë më nujin, me ongër me pi. Sa klikimi ke bletë fundën herë? Asë një klikim, ato që i kam janë të mijat krejtë. Kur të shë vetën pasyre, qka të bjen menë mas pari? Gjithan vetës he butrën të he bas. Ma shumë i trathuat, ke trathun lidhje. Pak na pak ata, ma shumë nasa ata. Brenda një ditë, sa ke harqu mas shumë ti? Deri në 700 euro dita. Legenda muzikës shqiptare si pas teje? Ramadan Krasniqi. Këtë firma së peshtin telefon? Ziri Lumen. Kuj t'i bën ftesë publike për një duet? Melinda Ademit. A ke qenë dë njëherë pjesë e një treshëje në seks? Po. Për një me, a? Edhe, që shkesi eksperiencë? Shumë mirë.